Gjipat erën të ju, ta një të shkonë ju të gjipat. Sot do të bëjmë aktin, do të regojmë sot qartësin, vendosmërin, që gjithë të që kemi bërë, nuk e kemi bërë thjesht dhe vetëm, se na tha dikush, po se ishte një zgjidhja jo në lirë, besuam, jemi të vërtet edhe sot, dhe vetëm duke parë këtë qëndrushmëri besoj unë, ata gjipat, dhe jo vetëm gjipat, do të vinë e do të mështesin, sepse kanë treguar për sa kohë që shkojnë dhe mështesin, spakun, gjithmonë e mtepër. Janë këtu për të qëndruar, nuk është se kanë nërmëntikë. Ka pikërish për këtë për të qëndruar. Zëtë e li bëjë. Në marri një shembul që në e në këtë vënd, ka mundësi që një grup, një elit njerëzi që e si duash, e kanë këtë loj persistence, këtë loj konsistence, me qardolit sakrifice, po? Të ke fundit se nuk u bëm deputet, nuk është në ataj madhe. Por, sakrifica mund të jetë e një natyre tjetër. Për shumë, këta në të pyte, fundit e mbara. Ka një shumë shumë bugur, politika italiane, mos ka bëjt 2006 apo 2007, kur Berlusconin e mundën me Margheritën e famshme, pra u bashkuan gjithë, në cilat i mundën, themi, egot individuale, jo doje mundë, jo doje shtije, të e një gjithë gjashme për e bën e majta franceze sot, e cila është unifikuar e gjitha, është ndarë dhe me Macron, dhe për i delë për balë, themi, ata që shuen rezikun e ardhes të djatës ekstreme. Se kanë kuptuar delikatesën e momentit. Bravo. Dhe e kuptuan, dhe e kuptoj dhe e majta atere, dhe i mbytën ambicet individuale që ja marim frymën të majtës zakonisht, dhe dollën me një kandidat i cili nuk ishte kryetari askujt, biles ishte fare aktiv, një profesor, i cili kështë shërbyrët i sekretar i Komisionit Europian, profesor Romano Prodin, i cili e ka mundur, ishte i vetëm person që ka mundur Berlusconin dyherë, por e mundën në këtu mënyrë duke në mposhtur ambicje. Tani, në këtë arsye lagun që ju mendonit që duhet krijuar, dikush duhet dali kandidat për kryeministra, për Ronaldo, se ndryshe... Unë e them, mbase s'ka qenë, mbase nuk ka qenë praktik, por me sa duket, por shkohet drejtë kësaj lojë praktike, dhe si kur... Se këto po e mendon dhe grupimi Berisha, edhe po e hedhe ato lavin që e tjerë, ri lider politik, po kanë e ndesh presin që dali dikush tjetër Noc Rokun do të marrin, do të toshtë e Rama, pra absolutin Berisha do e kemi kandidat nga balkoni, po për arsyet e veta, po nuk po e hyjmë asaj kohë. Kam bindje, pasaj e shkohet. Nuk po e hyjmë asaj analizë. Tani ideja është, do të pranon të mendoni ju, Zoti Basha, të angazhon të strukturat e veta që aji ka influence i kontrolon sot, të mbështesh të një kashqipelak t'i dhe cili të të shikot. Ti jo, kandidat për kryeministër. Po, në fakt, jo është një gjë që, me që ju referuar përsi Zotit Basha, po, ne kemi deklaruar edhe kur kishim kurë, në fakt, deklaruam. Jo, po, kur të marrë kashqipelak, dhe li ashtë strukturave të oja. Po, pse jo? Pse jo? Në qoftë se kjo, dinamika e zhvillimit të këti arqipelagu, forcash, lëvizjesh, kërkon, në mënyrë të logjikshme, në sintoni me atë se çfarë publiku kërkon, kërkon që të ketë një figur tjetër që tjetë ajo e kryeministrit, një orën parë, një orën parë, anë je duke më pyetur çfarë mendon të njëri apo tjetëri, këtu nuk ka më zgjidhje, kjo nuk është çështje individuale, ambicies individuale. Këtu ka cili është interesi publik i Shqipërisë sot, jo vetëm i demokratëve, jo vetëm i mbështetësve tanë, po edhe i socialistëve. Sepse, ju them edhe njëherë, pse them këtë? Si që unë jam i bindur sot, jemi në një udhë kryq historik. Them edhe njëherë, rreziku i riciklimit të tranzicionit 30 vjeçar e kemi sot nderë. Ndaj për këtë do duhet bëjmë çfarë do lloj sakrifice. Nëse kemi mundësinë dhe aftësinë për të piketuar dhe për të identifikuar një figurë e cila ndan këto vlera tona, merë, jo thjesht në mënyrë emotive, mbështetjen, apo ka një vlerësim, është i bërë vetë të ke fundit, pse jo, dhe duhet bërë. Këtu s'ka masin lojë dyshimi unë, me të dyja duar, duhet bërë kjo gjë. Një fytyrere e pastër, që është proporcionalisht, ju thasht në të njëjtën linjë me këtë frym që unë besoj dhe kemi nevoj për ta bërë. Pyetja e fundit, në gjithë këtë gati një orë biset, e kuptova që ju jeni vendosur, jeni qartë në gjërat që grupimi juaj duhet të bëj. Në rrasë e vazhdon hezitimi nga lideri formal, teknik, i strukturave që ju drejtojnë, për nga Zoti Basha, do të merrni ju apo grupimi
një grupim për jush iniciativën vet të krijimit të formacionit të ri politik? Jo. E udhës është për të qenë i sinqert për këdo, pra të mos e ndërtosh agendën tënde personale, politike në këtë rast, duke menduar me këto nëset. Unë kam bindjen që për shkak edhe të betejes, për shkak edhe të kozgjatjes, për shkak edhe të energjisë që është krijuar për rreth nesh, askush nuk është kaq i pamatur apo i papjekur për të shkuar në një situatë të tillë. Megjithatë, kur mos uaj kur, apo jo? Atëherë ajo se çfarë unë mendoj është unë të paktën do të jem me idenë që po, me apo pa Enkelejda Libeajin në këtë mes, do duhet krijuar kjo lëvizje, kjo subjekt, parti, që e si të duash, brënda një archipelagu. Pra me ose pa bashkë. Po, një nga elementet e berishizmit është ta konsiderosh partin, partin e njëshit, me emër konkret. Këta unë e neveris në thënë drejten, e kam neveritur shumë kom parë, dhe kjo është momenti për të dhëmë pikërish të shembul. Parti, me emër dhe mbi emër, zduhet ketë, sepse beteja që kemi bërë, kemi bërë pikërish për këtë gjë. Pastaj, se si janë modalitetet, është tjetër gjë. Kështu që, kjo më duhet është një gjë, pa që s'ka për qenë njërë problem, pak në sytë mi. Oke, mund tjetë problem nëse nuk e mbani fjallin, kështu që, po ju kap nga fjalla, kur temin e.